Prekse dhe plot ndjenje janë fjalët e Edlira Çepanit, bashkëshortes së ish deputetit demokrat Gert Bogdani, i cili u nda nga jeta në shtator të vitit 2024 në moshën 44 vjeçare. Në një rrëfim emocional në emisionin Mes Dritë, Çepani foli për forcën që ka gjetur te fëmijët e saj dhe për vendimin për të mos e parë jetën më me ngjyrë të zezë, siç ajo shprehet, duke theksuar se jeta vazhdon dhe se Gerti do të donte vetëm gjëra të bukura e plot jetë për ta. Çepani tha se fëmijët shpesh e pyesin kur do t'i heqë rrobat e zeza, ndërsa nënvizoi se për hir të tyre do të marrë pak nga pak vendimin për të larguar rrobat e zeza. Kjo pyetje më është bërë nga fëmijët atyre nuk u pëlqen që të më shohin me ngjyrën e zezë. Për mendimin tim ngjyra e zezë është një farë ndjesie, por për shkak të tyre pak nga pak, jo vetëm unë, por të gjitha mamat duhet të marrin vendimin ta largojnë sepse u jep edhe atyre një mesazh që jo gjithçka është e zezë dhe jeta vazhdon për ta. Gerti do donte për ne vetëm gjëra të mira, gjëra të bukura dhe gjëra që na jepnin më shumë jetë.